Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve. Jemi rikthyer në studio në rubrikën i ftuar i ditës sot dhe në këtë moment do të kemi në qendër të vëmendjes një temë e cila ka të bëjë me Kalasën e Tiranës, aty ku edhe ka përfunduar një projekt për i cili është quajtur Pazari i vjetër i Tiranës. Ndërkohë ne në këto momente do të ndjekim një kronik, më pas do të kthehemi në studio me gazetarin Geri Emiri. Geri, unë të përshëndes, shumë faleminderit që pranove ftesën për të qenë me ne. Faleminderit juve për ftesën. Ndjekim fillimisht kronikën dhe më pas do të kthehemi në studio për ta komentuar bashkë me gazetarin Geri Emiri. Prej disa muajsh në perimetrin e Kalasë së kryeqytetit po zhvillohet një projekt i quajtur Pazari i vjetër i Tiranës. Ky investim po kryhet nga familja Toptani, paraardhësit e së cilës vinin nga Kruja dhe morën në kontroll Kala në vitin 1798. Gjurmët e reja të Kalasë së Tiranës janë shpallur monument kulture i kategorisë së parë me vendimin e vitit 2008 dhe në vitin 2009. Perimetri përreth Kalasë u shpall zonë arkeologjike A, ndryshe nga ndërtimet e viteve më parë. Ky projekt që po zbatohet sot disponon të gjitha lejet e nevojshme që legjitimon këtë ndërhyrje në zonën arkeologjike A, që sipas ligjit ndalon çdo lloj projekti me karakter ndërtimor. Këto punime kanë dëmtuar peizazhin, pasi lartësia e murit të ndërtuar del mbi murin e Kalasë dhe nuk lejon shikimin e lirë në ambientet e brendshme të saj, ndërsa vendosja në beton e strukturave metalike nuk i bën ato të lëvizshme dhe nuk lejojnë kryerjen e projekteve studimore shkencore. Muret e ngritura me tulla janë jashtë asaj që parashikojnë ndryshimet në VKM në vitin 2016 dhe nuk respektojnë asnjë distancë me muret e Kalasë apo ndërtimet ekzistuese, ku sipas legjislacionit 3 kate ndërtim është i barabartë me jo më pak se 8 metër distancë nga ndërtimi më i afërt. Ndërsa ligji për trashëgimin kulturore në nenin 32 shkruan, për masat e zonës mbrojtëse përcaktohen nga organi që shpall monumentin. Sipas studimit të bërë nga Instituti i Monumenteve të Kulturës, në këtë zonë ndalohet çdo ndërhyrje me karakter ndërtimor. Megjithse Instituti i Monumenteve të Kulturës është vënë në dieni për shkeljet, ajo vijon të qëndrojë citimit të detyrimit ligjor për zbatimin e VKM-s së vitit 2016. Megjithse vetë kjo VKM udhëton që punimet të monitorohen nga specialistët. Ishte kjo në fakt edhe kronika e përgatitur pikërisht për Kalasën e Tiranës. Ndërkohë, Geri, ju gjithashtu jeni edhe themelues i Amfora.al, aty ku edhe keni publikuar një vëzhgim lidhur edhe me një ndërtim që po ngrihet në Kalasën e Tiranës, i cilësuar gjithashtu si monument i kulturës i kategorisë së parë, theksojmë. Ndërkohë, për këtë ndërtim ka edhe një vëzhgim të Këshillit të Ministrave që lejon punimet në këtë subjekt, apo jo, mbi ç'baza ngrihen pretendimet tuaja që ju, ashtu sikurse ne e tham, i keni publikuar edhe tek Amfora.al se ky ndërtim është në kundërshtim me ligjin për mbrojtjen e monumenteve, flasim. Po, në fakt, Amfora është një media e profilizuar tek raportimi mbi trashëgimimin kulturor dhe arkeologjin, dhe një ndër pikat ka qenë monitorimi i ndërtimit brenda të Kalasës së Tiranës. Ne kemi bërë një analizë gjithmonë bazuar tek faktet, ballafaqimi i ligjit dhe asaj që ka ndodhur në terren. Vetë Kalaja e Tiranës është shpallur monument kulture përpara viteve 90 dhe me daljen e gjurmëve të reja të Kalasë në vitin 2008 u shpallën monument kulture të kategorisë së parë dhe ato. Një vit më pas, në vitin 2009, me një vendim të Këshillit të Ministrave, u miratua rregullorja për administrimin e Kalasës së Tiranës dhe shpallja e saj zona arkeologjike A. Zona arkeologjike A nuk lejon asnjë lloj ndërtimi. Më pas, në vitin 2016, bëhet një ndërhyrje te kjo VKM, po nga Këshilli i Ministrave dhe ndryshohet ku në nenin 2 shtohet pika që lejon rekonstruksionet e lehta, dru, metal, plastik e tjerë, të cilat gjithmonë kanë lidhje me arkeologjinë dhe trashëgiminë kulturore dhe vlerat e tyre. Ndërsa ky ndërtim, i cili po është aktualisht ka mbaruar, pra i quajtur Pazari i vjetër. Pazari i vjetër i Tiranës, që normalisht bëhet nga familja Toptani që janë pronar legjitim të asaj prone. Mirë, problemi qëndron tek monitorimi që kanë bërë institucionet, sepse dokumentacioni gjithmonë është i plotë, është i rregullt, ndërsa në terren faktet flasin ndryshe. Kemi të bëjmë me përdorimin e elementeve të betonit dhe tullës. Pra një shtresë e cila është bërë në tokë me... Nuk janë të lejueshme, ashtu sikur se ti na the, vetëm plastik, dru, lejo... Po, dhe metali. Mirë, po ka diçka, domethënë, është bërë një shtresë me rreth 30 cm beton, e cila nuk lejon që në të ardhmen bëhen, le të themi, sondazhe arkeologjike apo projekte studimore. Dhe gjithashtu ky mur, nëse flasim për portën hyrëse të Kalasë, pra që është muri lindor,
shtesa betoni ka shkuar ngjitur me muret dhe është bërë një shtresë kompakte, pra duke dëmtuar dhe vetë monumentin. Po ashtu, një nga problemet që ne kemi hasur gjatë zbatimit të projektit është përdorimi dhe tullës. Pra një konstruksioni prej betoni dhe tulle, e cila nuk është e çmontueshme, siç thot VKM-ja e vitit 2016 e ndryshuar gjithmonë. E kuptoj. Për sa kohë e keni vëzhguar këtë rast edhe secilët janë faktet që dëshmojnë se punimet po dëmtojnë këtë monument kulture për cilin ne po flasim? Në fakt, ne kemi bërë monitorim disa mujor duke ballafaqur dhe pamjet tona filmike. Aktualisht projekti ka mbaruar. Dhe një ndër dëmtimet për shembull është porta hyrëse, harku prej guri, ku sipër është shpuar dhe zhvendosur një drejtues. Pra është ndërhyrë në monument. Dhe kjo normalisht nuk lejohet absolutisht nga ligji. Konkretisht, për çfarë ndërtimi bëhet fjalë, pasi në vëzhgimin tuaj thoni se ky subjekt nuk lidhet drejt për së drejti me trashëgimin kulturor apo jo? Ai është një projekt, le të themi, bën nga persona private, do administrohet rrjedhimisht nga privatët dhe ka disa probleme, pasi vetë VKM-ja e vitit 2016 thotë që lejon konstruksione të lëvizshme në lartësi maksimale deri një kat. Një kat, dhe nga konsultimi që ne kemi bërë me inxhinier ndërtimi thonë që standard një kat është 2 metra 80. Ndërkohë që aty nga vetë pra subjekti privat me vlerësimin e ndikimin mjedis thuhet që lartësia do jetë deri në 8 metra, që rrjedhimisht janë afro 3 kate, pra nuk është një kat. Dhe kjo është shkelur vetë VKM-ja e vitit 2016. E kuptoj. Ndërkohë, cilat janë pasojat që ka patur konkretisht këto ndërtime? Ju na tha tek porta e Kalasë ka patur? Po, është shkuar dhe zhvendosur një drejtues, shtresa betoni që ka shkuar ngjitur me murin e Kalasë. Dhe për tek sajt besoj edhe pamja estetike është problematike. Pra kjo lartësi në afro 8 metra ka dalë dhe mbi murin aktual Kalasë, duke dëmtuar dhe pamjen estetike të këtij monumenti. Pra është monument kulture kategorisë A. E kuptoj. Ndërkohë, ju thoni se keni vënë në dieni gjithashtu Institutin e Monumenteve të Kulturës, për ato që i cilisoni edhe si shkelje ashtu sikurse edhe na thatë pak më parë, cili ka qenë reagimi i tyre? Po, krahas IMK-s ne kemi vënë dieni dhe Agjencinë e Shërbimit Arkeologjik. Për këto pika ne jemi drejtuar me pyetje dhe në fakt kemi marrë vetëm një përgjigje që ne do të cilësojmë një përgjigje qorrazi ku thuhet që ne po zbatojmë VKM-n e vitit 2016. Patjetër duhet zbatuar VKM-ja, por duhet parë a është konform ligjit zbatimin terren i projektit. Dhe vetëm janë mjaftuar me kaq, pra nuk kanë dhënë asnjë llogari, asnjë transparencë dhe vend ndryshimet e bëra në këtë VKM, ku ne kemi shtuar pyetjen, a ja konsultuar me Institutin Monumenteve të Kulturës në ndryshime, me ekspertët e tyre apo me Agjencinë e Shërbimit Arkeologjik, s'kemi marrë asnjë lloj përgjigje. E kuptoj. Ndërkohë, në gjykimin tuaj, a e rrezikon ky ndërtim që shkatërrojë dhe vlerat kulturore të Kalasë së Tiranës, duke qenë se sipas të dhënave që edhe ju i keni publikuar tek Amfora.al, sipërfaqja e trullit është 3000 metra katror dhe godina do të zerë 1600 metra katror? Po, bazuar tek dokumentacioni i paraqitur nga subjekti privat. Kalasë e Tiranës e themi është një objekt me shumë rëndësi për kryeqytetin, gjendet afër qendrës së metropolit. Dhe është një pikë lehtësisht e vizitueshme. Humbja e saj, zaptimi i saj nga sektori i shërbimeve, mendoj që sjell një humbje tepër të madhe për trashëgiminë kulturore. Le të themi që ky është projekti që dëmton më pak, duke marrë parasysh projektet e vitit 2009 për shembull, ku mori një leje për të bërë 3 restaurime dhe nga restaurim subjekti privat kaloi domethënë në ndërtim. Patëm një ndërtim një restoranti mbi murin e Kalasë, pra u ndërtuan mbi murin e Kalasë. Monument kulture kategorisë parë, që nuk lejohet absolutisht në ligj. Kush mendoni se duhet të reagojë? Kjo është një situatë ashtu sikurse e the edhe ti Geri që nuk është e tolerueshme, duke qenë se është një monument i kategorisë A, pra e palejueshme. A duhet ngritur padi kundër ndërtuesit dhe Institutit të Monumenteve apo edhe organeve të tjera kompetente? Në fakt do thoj në analizën që ne bëjmë, pra nga puna jonë që merremi le të themi shumë gjërë se sa Tirana dhe Durrësi, problemi qëndron më shumë se sa privati qëndron tek institucionet shtetërore. Pasi privati ka normalisht synim fitimin. Po janë institucione shtetërore që duhet garantojnë zbatimin e ligjit. Dhe dokumentacionet janë gjithmonë të plota, qoftë nga Agjencia e Shërbimit Arkeologjik, Instituti Monumenteve të Kulturës, ndërkohë që në terren, për shembull në qytete si Durrësi, pra kur fillon ndërtimi i një pallati, bëhen të gjitha kontratat, por nuk kemi dhe punime gjatë natës, që normalisht nuk ka as monitorim arkeologjik, dhe jo më larg se sa sot ne mëngjesi ishim në një kantier ndërtimi në qytetin e Durrësit, tërësisht i braktisur, ka disa muaj që edhe subjekti licencuar në arkeologji ka mbaruar gërmimin e shpëtimit dhe aty gjetëm Amfora, pra zbritëm 4 metra në tokë dhe shkuam rreth 25 shekuj më përpara, që në periudhën helenistike. Me ato objekte që gjetëm aty dhe që i konsultuam po sot me arkeolog kompetent. E kuptoj. Ndërkohë, ti na the pak më parë që ndërtohet edhe natën. A është lejueshme pa monitorim të bëhet? Problemi është, në fakt e kemi shtruar edhe Agjencinë e Shërbimit Arkeologjik, juristëve saj në mënyrë drejt për drejt tek ambientet.
Ata shmangin dhe thonë që nuk është se ligji e specifikon në të vërtetë, por mungesa arkeologëve që kanë për detyrë, për shembull, e drejtorive rajonale të kulturës kombëtare që shpeshherë janë parë që duhet monitorojnë, që mungojnë aty, kush jep garanci që ekskavatori nuk do t'i dëmtojë objektet, domethënë, nuk ka arkeolog, që duhet ndalojnë punimet në rast se del një objekt arkeologjik. Ndërkohë që lihet në dorë firmës private, e cila edhe patjetër nuk ka ekspertizën për të mbrojtur arkeologjin. Ata janë ndërtues, por i vërtetës nuk janë arkeolog. Kjo është. E kuptoj, ju si keni menduar të procedoni në një situatë të tilla? Keni menduar që të bëni në një protestë? Në fakt, qytetin e Durrësit ne kemi qenë edhe fal fakteve që kemi paraqitur dhe kemi mbështetur lëvizjet qytetare në qytetin e Durrësit, siç është një lëvizje rinore aktiv për Durrësin, dhe persona shoqërisë civile që kanë protestuar qoftë për velierën, qoftë edhe për projekte tjera që dëmtojnë arkeologjinë në Durrës. Pra, presim të fillojë dhe një projekt i ri tek mauzoleumi i dëshmorëve, i quajtur Pallati i Drejtësisë, që është një projekt i cili ngrihet mbi tema romake, mbi vile romake që janë të vërtetuara, dhe jo më larg se përpara disa muajsh u mbyll sondazhi arkeologjik. Pra, po bën projekte zhvillimi mbi objekte arkeologjike, që dihet, nuk është puna se nuk dihet, ato janë dokumentuara që janë aty. E kuptoj. Ndërkohë, a ka ndikuar edhe përmbytjet në fakt në shkatërimin e monumenteve të kulturës? Ne kemi patur përmbytje vetëm gati një muaj më parë. Si ka ndikuar? Në fakt, një material që është publikuar tek media reporter.al është pasyruar qartë se si përmbytjet e fundit nxorën problematikën e mungesës restaurimeve dhe lënies pastore të monumenteve të kulturës. Për shembull, kisha e Gjon Pakzorit në ndërvend të Kryesisht përmbytet çdo vit. E njëjta situatë është zbuluar që në vitin 2008, saqë nga përmbytjet e tepërta aktualisht dhe freska nuk ekzistojnë më, pas janë dëmtuar. Po ashtu xhamia e Plumbit në qytetin e Shkodrës. Ka një projekt restaurimi që për vitin 2015 që flitet, e ripërmendi Ministri i Kulturës në dhjetor të vitit që lan pas, dhe ende nuk ka filluar projekti. Po ashtu në qytetin e Gjirokastrës ka një numër të madh monumentesh, banesash monument kulturës, sidomos të kategorisë së dytë, të cilat janë rënuar. Madje kanë hyrë dhe vetë shteti për t'i çmontuar, pra për t'i hequr muret sepse rrezikonin jetën e banorëve. Po shteti ka shtypyer që pra Instituti Monumenteve të Kulturës t'i restaurojë dhe jo t'i shmontojë këto ndërtesa. Dhe aq më keq që ka për gjitha, për shembull Karaja e Libohovës ka pasur një projekt restaurimi, po pse nuk është aplikuar akoma? Pra ka vite që këto projekte rrinë flen në sirtaret e Ministrisë Kulturës dhe nuk zbatohen terren. Dhe si pasojë ne shohim që mjafton një rënje e shirash me intensitet lart dhe rënohen banesat në monument kulture. Konkretisht, ti përmendim pak edhe një herë të gjitha monumentet që kanë patur probleme nga përmbytjet ashtu sikurse na i the Geri, nëse mund na i përmendësh. Cilat janë këto cilat kanë patur konkretisht probleme nga përmbytjet? Pra është, për shembull, është banesa Lelomani në Gjirokastër, që është një banesë monument kulture kategorisë 2. Po ashtu janë nga përmbytjet që qenë një muaj më parë. Nga shirat me intensitet. Deri nga përmbytjet për shembull ka qenë kisha e Gjon Pakzorit në ndërvend të Kryesës. Po ashtu xhamia e Plumbit në qytetin e Shkodrës. Dhe një sër kishas, domethënë një numër i lartë kishash në zona të ndryshme të Shqipërisë, se cilat janë përmbytur ose kanë pasur dëmtime në çapitë e tyre. E kuptoj, sa bashkëpunuese ka qenë Ministria e Kulturës në tilla raste? Në këndvështrimin tuaj, duke qenë se dhe e keni parë nga për këtë situatë. Nëse do bëja një renditje hierarkike, Ministria e Kulturës është e para që e të shkel ligjin për drejtën e informimit, sjell një përgjigje domethënë jashtëzakonisht për te atyre 10 ditëve punë, vonohet shumë përgjigje, absolutisht nuk është bashkëpunuese. Instituti Monumenteve të Kulturës dhe Agjencia e Shërbimit Arkeologjik zbatojnë ligjin për drejtën e informimit, por nuk i përgjigjen pyetjeve specifike, siç ishte në rastin e ndërtimit brenda Kalasë Tiranës. Pra që specialistët e tyre kishin për detyrë që mos lejonin dëmtimin e këtij monumenti. Pra, shkeljen në ato pika që ne kemi renditur. Pra përdorimi i betonit, i tullave, i lartësisë mbi një kat të ndërtim. Për këto pika. Pra institucionet edhe kur i shkon informacioni nuk është se shohin në atë qasjen bashkëpunuese. Ju keni tentuar ndonjëherë të keni një reagim direkt dhe një takim direkt me Ministrën e Kulturës për t'ia bërë të ditur gjithë këto problematika që janë për monumentet e kulturës? Në fakt ne kemi përdorur rrugën zyrtare, sepse mendojmë që edhe vetë Ministri e Kulturës patjetër është një fushë shumë e gjerë. Arkeologjia dhe monumentet e kulturës janë një ndër spektrat e fushës kulturës, por institutet përkatëse, Instituti i Monumenteve të Kulturës, Agjencia e Shërbimit Arkeologjik, duket se çalojnë punën e tyre. Përderisa ne kemi këtë situatë në terren, që privati del komplet jashtë lejeve të shuara. Pra në terren bëhet ndryshe nga ç'është leja që miratohet. Mjafton një kontroll shumë i thjeshtë dhe do shohim që nuk përputhet fare. Projekti më çfarë është bërë. Pra, flasim sot në Durrës, ka kantier ndërtimi, që ka objekte arkeologjike që rrinë mbi kantier dhe nuk mban askush përgjegjësi që ti dokumentojë ato.
Kanë patur në fakt aktivitet intensive dhe për veljerën e Durrësit. Dhe kanë mundur që ta parandalojnë? Po, besoj se qytetarët ja dolin që t'jap një shembull të mirë. Aktualisht ai projekti është i pezulluar dhe fal proceseve gjyqësore që po ndiqen. Projekti Veljera solli një shembull shumë keq. U betonizua një pilastër romak, pra në shekullit 2 Tereson, dhe pak më vonë pam se si u filloi betonizimi i Butrindit. Pra duke mos lejuar betonizimin e Durrësit, pra aty dy rrot antik, nuk lejoi as Butrindin, as Lezhën dhe kështu me radhë. Pra reagimi në kohë jep në shembullin e mirë që monumentet e kulturës duhen mbrojtur. Kjo arrit nëpërmjet edhe protestave të vetë qytetarëve, apo ja mendon se të tilla reagime do të ndihmonin nga ana e qytetarëve për të mbrojtur monumentet e kulturës? A mendon se është kjo mënyra e duhur për të mbrojtur? Mënyra e duhur është, pra ajo është vetë institucionet të zbatojnë ligjin, pra të dalin nga zyrat dhe të inspektojnë çështjen në terren. Reagimi qytetar shoh që në Durrës ka si një frymë ndryshe. Pra nëse kemi projektin e Pallatit Drejtësisë si quhet tek mauzolumi i dëshmorëve, është një projekt që po vonohet. Dhe fakti që ka dhëna për objekte arkeologjike, besoj që Estep edhe vetë investitorin, që në këtë rast është investitor publik Bashkia Durrës, Estep për të vazhduar sepse reagimi qytetar ka qenë shumë i fortë me projektin Veljera për mbrojtjen e arkeologjisë. Ndërkohë në zonat e tjera si janë qytetarët, janë ata bashkëpunues për t'i parandaluar dhe për t'u bashkuar protestave për monumentet e kulturës? Si e shihni këtë gjë? Ne kemi gjetur, ne si media Amfora.al si blog kemi gjetur një mbështetje në qytetin e Durrësit, poshtë në Shkodër, Gjirokastër, kudo qytetarë kanë qenë bashkëpunues. Pra ka pasur një koordinim midis tyre dhe nesh për të mbrojtur këtë pasuri kombëtare historike, që vetvete janë dhe vlera për turizmin, pra kthehen në të ardhurat, qoftë për bashkitë, qoftë dhe për qeverisin qendrore. Se nuk u arrit një parandalim edhe për Kalanë e Tiranës, pra ne ju e quajtur të përfunduar, pra atë që ishte projekti i pazarit të vjetër në Tiranë. Se nuk arrit të ndaloheshin këto betonizimi i përdorur në këtë kala. Ndoshta edhe nëpërmjet protestave nga ana e qytetarëve. Kjo lidhet edhe me sensibilitetin e banorëve të qytetit Tiranës, po dhe me vetë faktin që ka një dokumentacion kopsitur shumë mirë, por që i bën bisht puna në terren. A mund të jetë edhe për faktin që nuk kanë qenë të informuar që po ndërtohej në Kalanë e Tiranës? Besoj se po. Edhe informacioni mund të ketë qenë i tillë që ka qenë informacion i bazuar ndoshta më shumë vetëm tek dokumenti zyrtar, sesa tek verifikimi i fakteve në terren. Pra nëse ne do mbeteshim vetëm tek niveli i dokumenteve zyrtare, diçka ishte shumë mirë, por ballafaqimi i të dhënave në terren ishte shumë i ndryshëm. Ishin këto fakte që bën që të kuptojmë që me këtë projekt Kalaja e Tiranës po dëmtohet. Pra besoj informimi i publikut për dëmtimet konkretisht është edhe një nga arsyet që ka sjellë mos reagimin e tyre. Ka qenë i vakët, domethënë edhe fakti që ka patur një ndërtim nëpërmjet betonizimit. Po flasim për protesta, por reagim ka pasur, qoftë dhe nga forumi për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Në shumë mënyrë është reaguar. Është reaguar me qëndrimin e tyre, pra që kanë qenë kundër dëmtimit të Kalasë Tiranës nëpërmjet një ndërtimi. Ata janë shprehur kundër si le të themi opozita e vetme e trashëgimisë kulturore në Shqipëri, kanë shprehur mendimin e tyre, pra distancimin nga ky ndërtim. Pastaj reagimi qytetar thash lidhet dhe me mospasjen e informacionit duhur. Ndoshta jo vetëm mos pasin informacionit të duhur, por as nuk janë në dieni që po ndërtohet ndoshta në Kalanë e Tiranës, apo jo nga shumë qytetarë, cilët nuk e dinë që aty po ndërtohet, apo jo. Besoj dhe kjo, media ka pasur raportim gjërë, po thash, nuk ka qenë e fokusuar shumë tek çfarë po bëhet në terren. Pra për ta ballafaquar me situatën në terren. Pra për mos mbetur vetëm tek niveli i raportimit nëpërmjet dokumenteve. Kjo ka qenë një ndër arsyet kryesore, mendoj. E kuptoj. Geri, unë falenderoj shumë që ishe me ne në studio. Ju falenderoj, ishte shumë mesi, parësinë që na kushtuar. Shumë faleminderit. Të nderuar televizionistë, kemi ardhur këtu në fund të kësaj bisede në studio. Ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj.